Përshëndetje të nderuar teleshikues nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Radio Televizioni Adrianet me rastin e festës së vitit të ri bën apel konsumatorëve që të mos bien pre e pijeve alkolike me origjinë të dyshimt apo të atyre që trumbetohen si verëra biologjike të cilat shpesh prodhohen në kushte skandaloze. Në këtë ditë të fundit të vitit kur rritet fuqia blerëse, konsumatori duhet të tregohet i kujdesshëm edhe me datat e skadencës, sidomos të atyre produkteve të cilat duhet të konsumohen brenda një afati të shkurtër. Darka e vitit të ri po afron, e bashk me mishin e pjekur, shoqërues të përhershëm të ti janë edhe pijet alkolike, por jo vetëm ato. Ditët e fund vitit dhe veçanërisht nata e ndërimit të viteve, shënohen me rritje të konsumit të ushqimeve, të llojeve nga më të ndryshmet. Rrjedhimisht, në rast se këto ushqime dhe pije alkolike janë të pakontrolluara dhe jashtë standardeve, ato përbëjnë rrezik për shëndetin dhe jetën e njerëzve. Në tregjet e Durrësit, pijet alkolike në disa raste tregtohen jo vetëm jashtë çdo standardi, por edhe jashtë çdo filtri kontrolli. Më së shumti bëhet fjalë për pije të llojeve ver ose raki, të cilat prodhohen në kushte artizanale, në bodrume apo punishte jashtë çdo kontrolli të inxhinierit kimist apo të teknologut. Sigurisht që në kohë festash konsumatori reagon duke rritur fuqin blerëse. Nga ana tjetër, edhe tregtarët shesin më shumë artikuj, por rreziku qëndron tek ajo kategori tregtarësh të cilët spekulojnë jo vetëm me çmimet, por edhe me cilësinë, duke nxjerrë në treg mallra të ndryshëm konsumi me datë skadence të tej kaluar apo duke tregtuar pije alkolike të falsifikuara apo madje edhe të punishteve që për hir të fitimeve përdorin alkol industrial, bojra kimike e të tjerë element këto mjaftë rrezikshëm për jetën. Përballë këtij realiteti, televizioni Adrianet i bën apel konsumatorëve që të mos bien pre e pijeve me origjinë të dyshimt, apo të atyre që trumbetohen si verëra biologjike, të cilat prodhohen në kushte skandaloze dhe jashtë standardeve teknologjike. Pikërisht për këtë, njerëzit duhet të ndërgjegjësohen dhe të tregon të kujdesshëm kur blejnë asortimentet e ndryshme për tavolinën e ndërimit të viteve. Megjithatë, vit pas viti vërehet një rritje ndërgjegjes së konsumatorit dursak për të bler pije me origjinë të kontrolluar. Në fakt unë edhe në qik rush që ashtu e mund të bëj dhe vetë në shtëpi, se di, dhe më thënë se kam pasur vllajin që bënte verë dhe kështu që po më tepër e marr në supermarket, nuk përdor asnjë kështu nga fshatarët, se nuk e di se si e ka prodhuar atë. Pra ju mendoni se konsumatori shqiptar ka arritur një nivel të kënaqur ndërgjegjësimi? Po. Ajo është më kryesorja. Dhe unë ndryshojnë ato vera, se i bëjnë me bojra, me gjera, këshu edhe kam... Më shkon, në fiksimin e kam të keqë, si unë. Partia Demokratike në Durrës në ditët e fundit të këtij viti ka bërë një përmbledhje aksionit të saj politik, duke theksuar se ka qenë dhe do të jetë gjithnjë në mbështetje të problemeve që kanë qytetarët. Kreu i Demokratëve të Durrësit Osman Stafa në këtë dalje të fundit për këtë vit para mediave ka përcjell edhe urimin e tij për vitin e ri. Në një konferencë për shtyp me gazetarët në mbyllje të këtij viti, kryetari i Partisë Demokratike Dega Durrës Osman Stafa ka theksuar edhe një herë mbështetjen e vazhdueshme të kësaj force politike ndaj problemeve qytetare. Në pozitën e kryetarit të Partisë Demokratike Durrësit, ndjen një keqardhje. Qytetaria dursake është përballur me një situatë të tillë. Unë nuk besoj mi fjalë që në mendimin dhe qëndrimin e qytetarit, misioni i tij reagues të jetë pa shkaqe. Ishin pikërisht një pasoj, një mori shkaqës të cilët e detyruan qytetarin dursak të reagonte. Gjej rastin të përshëndes. Gjej rastin të konfirmoj që Partia Demokratike do të jetë gjithmonë pranë, afër dhe sa më transparente në qëndrimin e saj për të mbështetur çdo problematik të çdo individi apo të qytetarisë dursake. Viti 2015 si vit elektoral vjen me shumë sfida për Partinë Demokratike. Së pari për të fituar zgjedhjet lokale që do të mbahen më 21 qershor, dhe së dyti në përmbushje rigoroze të rolit të saj si opozitë në mbrojtje të vlerave të demokracisë. Njëkohësisht, duke përfituar nga ky rast, kreu i Partisë Demokratike në Durrës dha dhe urimin e tij për gjithë qytetarët dursak. Janë orët e fundit të vitit 2014.
Partia Demokratike i uron qytetarët dursak një vit sa më të mbar, vitin 2015, sa më të suksesshëm, qoftë një vit i paqes, i mbarësisë, plot shëndet dhe i sukseseve. Jo vetëm për qytetarët dursak, por për gjithë shqiptarët. Pasi ka dhuruar një sasi librash për qendrën e zhvillimit rezidencial në Durrës, shkrimtarja për fëmijë Myzejen Konduri ka vizituar edhe pacientët e vegjël të shtruar në Spitalin Rajonal të Durrësit. Gjatë kësaj vizite, autoria i ka dhuruar fëmijëve disa prej botimeve të saj më të fundit. Këto libra do të ndihmojnë sadopak në realizimin e ëndrave të tyre fëminore, ka nënvizuar autoria. Autoria e njohur dursake e librave për fëmijë Myzejen Konduri ka vizituar repartin e pediatrisë në Spitalin Rajonal të Durrësit, në të cilin fëmijëve të shtruar u ka dhuruar libra të shkruara prej saj. Një gest i thjeshtë ky, por mjaft kuptim plot, në mënyrë që ëndrat e këtyre fëmijëve për të ardhmen të realizohen. Konduri është aktualisht ndër penat më të fuqishme të letërsisë shqiptare për fëmijë. Ja, se cili është mesazhi i saj për fëmijët e shtruar në Spitalin e Durrësit. Dua që këtyre fëmijëve, jo vetëm në spital, po kudo që të jenë, ashtu si krishtlindjet dhe viti i ri, t'i realizoj të gjitha ëndrat. Si që ndjem atë dhimbjen, atë trishtimin e njerëzve në nevojë, veçanërisht të këtyre fëmijëve, ashtu duhet edhe të prekupohemi, mos largohemi me trishtimin në qerpik. Njëkohësisht dua të përcjellë një mesazh. Ka ardhur koha që ai celulari të fiket her pas here për të pritur në deg, në ashtu si zogu në deg, në krahët e prindërve fëmijët që duan të shplodhen, të dëgjojnë mendimet pozitive, mesazhet, të relaksohen e pse jo, edhe të largojnë atë mallin që kanë fëmijët për praninë e prindërve. Kreu i Departamentit të Shëndetësisë në Partinë Demokratike Tritan Shehu ka reaguar ndaj daljes së kryeministrit Edi Rama me mjekët, duke e cilësuar përpjekjen e tij si të dëshpëruar për të argumentuar reformat e munguara në shëndetësi. Gjatë deklaratës së tij, Shehu i ka kërkuar kryeministrit Rama që të thotë se cilat nga premtimet e tij është realizuar në këto 18 muaj qeverisje. Më tej ai u ndal edhe tek konceptet e decentralizimit të spitalit dhe tek shëndetësia falas, duke shtuar se në të vërtetë të gjitha hapat e deritanishme të qeverisjes të çojnë në drejtim të kundërt. Partia Demokratike ka akuzuar edhe një herë sot kryeministrin Edi Rama për mosmbajtje të premtimeve, duke u ndalur këtë herë tek shëndetësia. Kreu i Departamentit të Shëndetësisë në Partinë Demokratike Tritan Shehu e cilësoi daljen e kryeministrit me mjekët si përpjekje të dëshpëruar për të argumentuar reformat e munguara në shëndetësi. Dje kryeministri Rama, në një përpjekje të dëshpëruar, u mundua të bindë mjekët se qeverisja e tij po kryen reforma në shëndetësi. Dëshirojmë të pyesim kryeministrin Rama, cilin nga premtimet elektorale e ka realizuar në këto 18 muaj kjo qeverisje. A ka shëndetësi falas? As nuk ka dhe as nuk mund të ketë, deklaroi Shehu. Ai tha se rrugët e financimit të shëndetësisë janë ato që kanë qenë, madje sipas Shehut me një shtim të pagesave direkte të popullsisë, veçanërisht për shtrimet. Niveli i financimit të sistemit shëndetësor është këtë vit nga më të ultat, 2.8% e prodhimit të brendshëm bruto, kur premtimi ishte rreth 2 fish. Spitalet e rrethëve, ndryshe nga premtimet, funksionojnë të cunguara për shkak të mungesave në specialistë furnizime. Kjo i detyron ata që edhe urgjencat i evakuojnë, ka thënë kreu i Departamentit të Shëndetësisë në Partinë Demokratike. Shehu shtoi se kryeministri la parrogën e 13 punonjësit shëndetësor dhe se ndryshe nga sa deklaron, po shkohet drejt centralizimit të spitaleve. Ai theksoi se centralizimi është bërë ekstrem, jo vetëm në administrim, por edhe në emërimet e shefave të shërbimeve, specialistëve, infermierëve. Shehu e ka quajtur proces centralist dhe ritestimin e punonjësve të shëndetësisë. Centralizimi ka kufizuar dhe vështirësuar edhe pacientët në të drejtën e tyre për të zgjedhur ata vetë shërbimin mjekësor.
Rama përmendi dje edhe një tjetër proces centralist të ritestimi larg edukimit të vazhdueshëm, ky një rast sui generis I keq përdorshëm dhe diskriminues për specialistët e shëndetësisë, ka nënvizuar Tritan Shehu. Në fund ai ka thënë se kryeministri pasi humbi besimin e shqiptarëve, vazhdoi të spekuloj dje me mjekët se shëndetësia po bëhet falas. Kjo vazhdon të bllokojë çdo reform frutdhënëse shëndetësore të ne, ka thënë në mbytyje të deklaratës së tij, kreu I departamentit të shëndetësisë në Partinë Demokratike. Dega e doganave shqiptare në Vlorë ka realizuar planin e të ardhurave të këtij viti. Sipas drejtuesve të këtij institucioni, realizimi të ardhurave erdhi si rezultat I lehtësimit të procedurave në marrëdhëniet me biznesin dhe nga bashkëpunimi I ngushtë me kompaninë britanike që menaxhon doganat shqiptare. Njëkohësisht bëhet e ditur se ndonë se për vitin e ardhshëm është parashikuar një plan të ardhurash në rritje, realizimi I tij do të arrihet në saje dhe të luftës së vazhdueshme kundër evazionit fiskal. Dogana e Vlorës ka pasur një rritje të ndjeshme të performancës doganore, por edhe të ardhurave të arkëtuara në buxhetin e shtetit. Kështu u shprehur për televizionin Real drejtori I doganës së Vlorës, Kasim Cenaj. Në një prononcim të shkurtër, Cenaj ka theksuar se të ardhurat kanë qenë në rritje të vazhdueshme, po ashtu dhe procedurat doganore janë lehtësuar dhe janë bërë më transparente. Në vitin 2014 ka qenë një vit I suksesshëm për doganën e Vlorës dhe kam parasysh kur themi suksesshëm jo vetëm realizimin e të ardhurave për buxhetin e shtetit, të cilët kanë qenë në një ritëm shumë të lartë krahasuar me vitet të mëparshme, por edhe rritjen e performancës administratës doganore, bashkëpunimin me drejtorinë e përgjithshme të doganave dhe në veçantë me kompaninë që asiston tashmë dogana shqiptare me kompaninë Crown Agents. Edhe mendoj se viti I ardhshëm, viti 2015 do të jetë një vit me detyra të mëdha për dojtë degën e doganës Vlorë dhe mendoj se ne do të jemi këtu për të realizuar ato objektiva dhe ato detyra që do të vijnë nga drejtoria e përgjithshme dhe nga Ministria e Financave. Cenaj bëri me dije se po punohet për të rritur në bashkëpunimin me institucionet si dhe bizneset. Kalojmë tashmë te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni I rajonit të Puljas në Itali. Marina ushtarake italiane ka mbyllur operacionin e kërkim shpëtimit në traketin e përfshirë nga flakët në ujrat e detit Jon. Sipas njoftimeve janë shpëtuar 427 persona, ndërkohë që janë gjetur edhe trupat e 10 personave që kishin humbur jetën. Aktualisht autoritetet italiane kanë nisur hetimet intensive për të sqaruar arsyet e mosrakordimit të numrit të personave të rekuperuar me numrin e përgjithshëm të udhëtarëve që kishin deklaruar më herët autoritetet greke. Numri I viktimave të tragedit që u përfshi nga flakët në ujrat e detit Jon kanë bërritur në 10, ndërkohë që numri të shpëtuarve nuk rakordon me numrin e pasagjerëve që duhet të kishte tragedi, numër ky I deklaruar nga autoritetet greke. Sipas kompanisë së lundrimit, e cila menaxhon tragedin Norman Atlantic, mjeti lundrues kishte në bord 478 persona, duke përfshirë këtu edhe 55 antarët e ekipazhit. Por, në fund të operacionit të kërkim shpëtimit, autoritetet italiane kanë deklaruar se numri të shpëtuarve është 427, ndërkohë që numri trupave të gjetur të vdekur është 10. Në këtë mënyrë ka një diferencë prej 41 personash, të cilët ose nuk ka qenë fare në traget, ose janë zhdukur pa lënë gjurmë. Njëkohësisht krahas numrit, I cili nuk rakordon, autoritetet italiane kanë nisur të bëjnë edhe kontrollin e identitetit të personave të shpëtuar, për të parë nëse ata korrespondojnë me emrat e personave në manifestin e tragedit që u publikua nga autoritetet greke. Në këtë drejtim, hetimet ende vazhdojnë, por sipas mediave italiane, janë të paktën 3 pasagjerë të shpëtuar, të cilët nuk e kishin fare emrin në listën e udhëtarëve. Sa I përket autoriteteve italiane dhe marinës ushtarake, e cila ndërmori operacionin e kërkim shpëtimit, operacioni u përmbyll pasi u evakuuan të gjithë të gjallët, ndërkohë që u rikuperuan edhe trupat e të pajetëve. Dyshohet se 41 persona që janë në manifestin e tragedit, por nuk rezultojnë mes të gjallëve dhe të vdekurve, të kenë humbur në det. Por si autoritetet italiane, ashtu edhe ato greke, kanë deklaruar se nevojiten hetime të mëtejshme, para se ata të deklarohen të zhdukur. Për këtë arsye, Prokuroria e Barit ka nisur një hetim ndaj kapitenit anijes dhe personave të tjerë të panjohur për neglizhencë, për zjarrvënie të qëllimshme e për vrasje me dashje dhe padashje.
Pasi parlamenti grek dështoi edhe në tentativën e tij të fundit për të zgjedhur presidentin e ri të vendit, vendi është zhytur në krizë të thellë, krizë e cila ka prekur edhe tregjet financiare europiane. Zgjedhjet e parakoshme mund të zhvillohen më 25 janar, por gjasat janë që fitoria do të shkojë forcave politike opozitare, të cilat kanë kundërshtuar planin e masave që kanë mbështetur Bashkimi Evropian. Për këtë arsye kanë qenë të menjëhershme thirrjet e vendeve kryesore europiane që Greqia të qëndrojë zotimeve të marra për reformat e nisura. Greqia zhytet edhe më thellë në krizë duke ndikuar ndjeshëm edhe në tregjet ndërkombëtare. Bursat e kryeqyteteve kryesore evropiane, të Londrës, Parisit, Frankfurtit dhe Milanos, u mbyllën me humbje, pasi në Athinë dolën shenjat e para të një fushate elektorale të zjarrtë e me tone të ashpra kundër planit të kursimeve të ndërmarrë nga qeveria e kryeministrit aktual Antonis Samaras. Ndërkohë edhe interesat e bonëve greke të Thesarit u rriten në mënyrë të menjëhershme, gjë që tregon se besimi i tregut për të financuar ekonominë e Athinës ra drastikisht. Alexis Tsipras, lideri i partisë më të madhe opozitare Syriza, deklaroi se nuk kanë për të qenë të huajt ata që do të vendosin për Greqinë. Syriza është shprehur kundër planit të masave të ndërmarrë nga qeveria aktuale greke, plan ky i diktuar nga Bashkimi Evropian dhe institucionet e tjera financiare ndërkombëtare. E para ka qenë Gjermania, e cila i ka bërë thirrje Greqisë të qëndrojë zotimeve të marra para komunitetit ndërkombëtar. Ministri gjerman i financave Wolfgang Schauble tha se Greqia duhet i përmbahet reformave e të mos devijojë kursin e nisur. Por pikërisht ky plan reformash është pritur me protesta popullore në Greqi, protesta të cilat tani do të shfrytëzohen nga opozita. Gjasat janë që partia e majtë ekstreme Syriza të dalë forcë parë politike në këto zgjedhje. Donë se data zgjedhjeve nuk është shpallur ende, kryeministri Samaras ka bërë të ditur se do t'i propozojë presidentit Karolos Papulias zhvillimin e tyre me 25 janar. Në fillim të vitit e ardhshëm, Greqia duhet të marrë këstin e radhës së asistencës financiare, gjë që tani është vënë në dyshim nga situata e krijuar. Skuadrat e kërkim shpëtimit kanë gjetur 40 trupa në detin Java në Indonezi, në një zonë të cilën janë parë dhe mbetjet e avionit të zhdukur 3 ditë më parë. Avioni me 162 persona në bord, i cili ishte duke fluturuar nga Surabaya për në Singapur, humbi kontaktet me tokën dhe u zhduk pa lënë gjurmë. Indonezia organizoi operacionin e kërkimit, operacionin të cilin ndihmuan edhe Singapuri, Malajzia dhe Australia. Gjenden mbetjet e avionit të zhdukur në detin Java në një zonë rreth 10 km larg pozicionit të tij të fundit të regjistruar. Krahas avionit, skuadrat e kërkim shpëtimit kanë nisur edhe rikuperimin e trupave të pajetë të pasagjerëve dhe ekipazhit. Autoritetet indoneziane kanë bërë të ditur se janë gjetur të paktën 40 trupa, ndërkohë që operacioni do të vazhdojë deri në zbulimin e plot të gjithçkaje që ka ndodhur. Avioni i kompanisë aerore Air Asia, i cili u zhduk pa lënë gjurmë 3 ditë më parë e që kishte 162 persona në bord, ishte duke fluturuar nga qyteti Surabayas në Indonezi në drejtim të Singapurit. Sipas autoriteteve indoneziane të aviacionit civil, avioni nuk ka lëshuar asnjë lloj sinjali rreziku apo alarm për ndihmë. E është zhdukur mbi detin Java 5 minuta pasi kërkoi ndryshimin e kursit, ndryshim ky që u refuzua për shkak të trafikut ajror të rënduar. Në zonën e dyshuar nisi dhe operacioni i kërkimit nga ajri dhe deti, me pjesëmarrjen e mbi 30 anijeve dhe 15 avionëve të Indonezisë, në ndihmë të të cilëve shkuan edhe mjetet detare dhe ajrore nga Singapuri, Malezia dhe Australia. Sipas të dhënave të para të publikuara, në bordin e avionit ishin 155 shtetas indonezian, 3 koreanë jugor, 1 person nga Singapuri, 1 nga Malezia, 1 nga Britania e Madhe dhe 1 nga Franca. Thellësia e detit në vendin ku zbuluan mbetjet e avionit është rreth 25 deri në 30 metra. Në zonë kanë mbërritur edhe një numër zhytësish, të cilët janë duke nxjerrë trupat e pajetë të pasagjerëve. Edicioni informativ në radio televizionin Adrianet përfundon këtu, të nderuar teleshikues. Për më tepër ju mund të drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë mirupafshim.